Një shpërthim tritoli u regjistrua mbrëmjen e së shtunës në fshatin Grudere në Shkodër. Ngjarja ka ndodhur në banesën e Mark Lazar Markut. Shpërthimi i fuqishëm fatmirësisht nuk shkaktoi të lënduar në njerëz, por vetëm dëme materiale. Krye familjari Marku mohon të ketë patur konflikte me persona të tjerë. Kanë hyrë nga këtu mrapa si kanë prerë rrjet në telit me pinca edhe kanë hyrë nga pjesa mrapa. Lëna plasën vendosën 3 pika 2 kanë nesh, një s'ka nesh. Dame, është bën boll. Vetëm prapë jam në rregull, masim kanë pshuar familje. Unë ja kam lanë dorë shtetit se unë s'jam si ekspert, as jam hetues, as jam gurxhan, as kena pas konflikt me kërkan, as dim person si me abu kishin me thanë se i ky më ka bën këtë punë. Në momentin e shpërthimit, në banesë kanë qenë 3 pjestarë të familjes Marku, ndërkohë policia ka nisur hetimet, por ende nuk ka asnjë motiv për ngjarjen.